Kreu i organizatës e veteranve të luftës së ushtrisë shtirimtare të Kosovës, Hysni Kucati, ka dhënë dëshminë e tij para dhomave të specializuara në Hag. Ai ka treguar për ditët kur një person i kishte dorëzuar pakot me dokumente në zyrat e OVLUÇK-s e që konsideroheshin konfidenciale e që ishin pjesë e gjykatës speciale. Sikur në deklarimet e mëhershme, ai ka thënë se zyra e prokurorit të specializuar bashkëpunon me Serbinë dhe kriminalet atje. Gucati ka thënë se dokumentet e lëna në një pako në zyrat e OVLUÇK-s nga një person i maskuar ishte kurth ndaj tij e Nasim Haradinajt. Përmes konferencave për media, Gucati ka thënë se ka dashur të tregojnë bashkëpunimin e gjykatës speciale me kriminal serb e asesi të përmendin emrat të dëshmitarve. Ne kemë dashur të tregojmë që gjykata speciale bashkëpunon me gjykata serbe, bashkëpunon me disa kriminal serb, bashkëpunon me Vukcevicin, bashkëpunon me Milo Andrequnin. Kjo ka qenë arsyeja jonë pse kemë dashur të tregojmë një vërtetën tonë, pse ne kemi qenë kundërshtar. Ka një person i maskum dhe ka lënë një paketë mbi tavolinën time dhe ka ikë. Kjo ka qenë në tëra në të momente. Mas asoj kohë, ne kemi mësuar se ai kishte thënë që do t'ju sjellë prap paketa dhe këtë paketë është për ata që flasin në televizion. Kështu ka qenë. Gucati ka thënë se në asnjë moment nuk e ka inkurajuar as ai e as Nasim Haradinaj personin që do dorëzonte dokumente në këtë organizatë. Dëshira ati më e madhe, a i ka thënë se është të zbulohet se si kanë rrjedhur ato dokumente nga zyra e prokurorit të specializuar. Dëshira ime më e madhe është e ime personale, po në besoj shokit mi që zbulohet ky rast pikrisht nga prokurorët e nderuar se kush i qiti këto dokumente nga zyra të tyne. Mund tjetë një njëri tyne që këta zdojnë të abojnë zbulimin, kështu që une kam dëshira më të madhe dhe kam bëllë ftesë publike në atë kohë e tuzëve të gjykatës speciale që ta zbulojnë njerin i cili më qitin kurth mu dhe organizatën e veteranëve të luftës me ato dokumentacione. Gucati ka treguar për ofensivën e 3 gushtit 1998 ku forcat serbe kishin sulmuar disa fshatra për fshire dhe vendinjën e ti fshatin Morin. A i ka thënë se është i plagosur dhe se ka bërë 27 operacione. Unë kisha që edhe vitin e kalum të bëjë një operacion të ndërhy, për spot a fatin, që erda këtu në paraburgim në Hollandë. Kurse në nënkryetari OVLUÇK-s Nasim Haradinaj, seancën gjyqësore ka ndjekur në mënyrë virtuale për shkaqe shëndetësore, mirë po ka deklaruar se të mërkurën do të kthehet fizikisht në gjykatë. Ndryshe që nga shtatori i vitit të kaluar Gucati Haradinaj janë në paraburgim në Hagë. Dy krerët e OVLUÇK-s të cilët janë arrestuar pas publikimit të dokumenteve të speciales, akuzohen për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, konkretisht për pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, për friksim të dëshmitarve, për hakmarrje dhe për shkelje të fshehtësisë së procedurës.